Ja. Så kan man få mer? Men du smiler. Tusen. Jag är ju mirë för här. För här. Faleminderit. Hajde. Shumë faleminderit. Shumë bukur po dukesh. Pa, mirë, mirë. Shumë e freskë, shumë e pulsueshme. Po, a vendose vetë, a ndihmoj dikush? Ja, vetë. Vetë. Vetë, se gjithmonë. E bukur që nkaj. Shumë faleminderit. A kemi për cilësën ma të ëmblën me vete sot, apo jo? Ja. Sot jo. Ja, se është në piano, për momentin. Është në piano. Melodia dhe piano. Zakonisht në për intervista që vjen Monika gjithmonë melodia, është me vete edhe më pëlqen shumë se është aq e vogël, por e ka shumë vetien kur jemi në transmetim edhe e mban qetësinë, e ka vëmendjen e dëgjon çka po flet mami, më dëgjon mua. Shumë e lehme, seriozisht mirë që pecik, është e vërtet gjithka ka pe marr. Ajo i thot burit tem shumë se nani po flet shumë. E ka shumë shumë çato. Nuk është e ushtrume, por vet, shoqër pi zotit. Kena bën një çift. Sa kam e pas një të ardhmë në televizion, a kishe pas dëshirë? Shumë kam qef, normal, por inshallah ndryshojnë kohën pak. Se na jena pak tekave, kena pas një kohë pak më të vështirë. Për me arrit diçka çka dojmë është shumë vështirë, rrugë gjatë mllimët, normal fëmia jam, por në këtë rast e ka Monika Saliu nan. Shoqër. Kështu që e shtyj. Kështu që ka me qenë e fort nëse i merë këto virtytet e tua. Monik, ka që dinamike, në lëvizje gjithë kohës, këm duket pri që ke dojtë për shpis, edhe shqyqyrë që s'kan të ndalur a punt. Atë ka mungu kjo energji, kjo rutine ditës, kështu me ka shumë angazhime, me ka shumë dinamik në të. Për e cëllës shpi? Shpi sema? Për e shpi zane. Ajo, shpi e famshme. Që ajo është ma famshme a vendit është ato. Po, seriosisht, është një cije mirë, umit ato e ullurit me za që mirë është me i kush do që thiret, edhe s'ka nevoj asë mira pishman, kush do që hinë atë shpi është një cije artë, është një shtymje që një me të bynë 4-5 vjetë për me i këtë kalu, është ashtë nësë kemi të shkysh me e mohu atë mundësi, është e vetë mja mundësi, edhe unë e posh vetën mas thirje, e posh vetën, me ndova mirë, edhe pranova me hi, sepse është shumë shtirë ditë sotit, sidomos na që kemi pauzu, ose na këngëtarë që s'jemi në rrjela ditëve të sotit, është një mundësi shumë e artë, ju kisha thonë tëmve, kush do që hinë aty, me gjithfar do lamije, gazetar, psikolog, isha ala pështi, që si njerë, po. Me hi edhe me e shfridzu, e rëndësishme asaj shtëpije, gjithmonë dhe mrena e këmë thonë edhe jashtë, për thonë, është kur del, po njëra qysh del. Qysh kime dalë për asaj shpije, që ajo rëndësia asaj shpije. Dëse që ti e shumë e lumëtur me mënyrën që këta Laja Monika që e njohem në gjithë. Qëka jetu bo aktualisht që të ditë? Në qëka jetu punu më shumë të? Unë e prej kur dola, i ra ofër me qenë vit i ri, i pranova që ato ftesa që a kënë në televizione, për më konvenon shumë me shku në emisione ku ka band, ku është live, ku po kënot live. Shkova, isha prezente në shumë emisione. Ko gja kënë një 7-8, këndova në njërën temë, për mundona sa ma shpesh me shku në për që si pjesëmarje, ose dasma, ose që ka pas, që 4-5 dasma i kun pas. Që shkun? Që ullit. Interesante, shumë të mira, për mujën ekstrem liqi përjetoj mirë, sëmës është filimi, bire kur shkisha në gjirimit viti 3, ata tu lodhë, këngëtar tjetë kolegë, unë tu knasë, tu fasionua, ashtë, o, zëtë, unë këmë ngutë 12 vjetë, unë pe shioj vitin e ri, unë pe feste vitin e ri. Ata të lodhë, blero, normal, gjitha vjetë shkojnë, edhe unë ndoshta kur ti bëjt 2-3 vjetë, thamë, o, zëtë, po presë shumë e u lodha, bla, bla, po unë të e shiju, shtë tu knasë. Që është pritrin njerëzit, për shembol, në këto performanca, se nështë disa dhe janë që ditë, edhe për pas që duke që e kanë shiju shumë, ka pas shumë njerë që ndërshta i ke vrejt në përvedo, këthehen edhe shohen për një me Monika, sa mirë Monika, që shto. Mirë, mirë, unë edhe kom vesh problemin e teksteve, bleron, sepse jam shumë kongë, jo që i haroj, po jam shumë kongë për mi mësu, populore, edhe nuk kom qenë prezente në dasma viteve të fundit, heq asim u safire, bleron, edhe kri pa ta haru që shumë bo tradita ta shtrejat. Une këtu mas pari kom shku, edhe me pa vetën, edhe me mësu që shumë përshkën dasma, që shumë përshkën ritmi, që shumë vjen nusja, që shumë shtrojë darka, nësa ora, ta shkishin ndryshu gjithë shka. Edhe do me thonë, kom qenë si kështu asim televizion, vëqë shkru që me marë shënime. Definitivisht ka qenë përvoje mirë, qëto 4-5 dasma që i patën bashkë me Fidanin e falem dëroj, edhe jonë qelë ullët, kismet për verës, unë e marë përgjithsi dasmën, e marë përgjithsi popullorën, tash kongë të Selindionit e Alisha Kis për mdokën hajgare. Seriozisht, popullori ashtë tjetër mabet. Apo, apo e shion shumë? Po, shioj, po, dhe është ma e fështirë, është ma e fështirë. Apo?
Edhe definitivisht kush dhe me këno popullore është këngëtar. Është këngëtar, dhe më thonë që ajo është një farë lloj diplome, kështu një farë provimi më i vështirë që e ka lënë një këngëtar. Definitivisht. A është telosh ose me gjithë këtë përvojën e që të në fillimeve tash, kishe mundësi me vrejt me sa orë, po e kisha atë energjinë, kuptimin se është gjithë shka 100% live në këndem, tash dosë me atë disa zgjasin shumë, a e kishe telosh? Jo, ja, se kisha telosh për zgjatin hisë, sa për mu më kisha nëjtë dinë më nxesë, po teloshja jemi ishte vetëm që ki stresi, i teksteve, mos përzit strofën e parë me dytën, ata ma bëshin mos e merë për zemër, se këta nuk më dëgjojnë, nuk njën, rritëm dojnë, knatësit dojnë, une, ashtu e koncentru me tekste, aty këtu më hëpë këna një e merë shatë telefonin me këshyrë, që shu strofa dytë, adi shka këta keshin e mu mos e merë atë shumë, adin, e une të e marë përgjëtësi, po bese që edhe kjo më hekët, kjo farë traume, është filimi, është një rikëthim i muzikës total ndryshe për stilit të dhe nështë e këmë bërë pak si shumë histori, po definitivisht e këmë kuptu që e shumë letë. Êshtë letë, njerës sa po dola... A të ofrun mundësi bashkëpunimi këngëtartë nga zhanri muzikës populore? Interesant. Edhe se di, Blerun, kur po ta nevoj një me në shumë fështirke, ndështë edhe ma kanë lënë sim. Êshtë pak një farloj dëshprimi. Ta shtim një, unë jem ekstrem për toke edhe... E ndjej, vlo, e ndjej, gjithdo me emocion. Kurse ta është shumë letë. Ta është shumë letë. E kam po edhe personalitetin tem, e kam po karakterin tem, po është edhe kjo farë interesi, i ditë vetësodi që je e momentit edhe shfridzojnë edhe rastin, gjithësysh, pëse jo. Por, prapë se prapë, unë jam e lumëtur, prapë se prapë, edhe pëse jam për momentin inë, që po thujnë tash, prapë se prapë, kur po më thujnë po me kaqë letësi, edhe kur po pranojnë me shumë knatësi, pra punë e jam ashtu, wow, tonë kjo jemë, për më praron, apo kuptonë, halja, ata për thënë, po ju mësë edhe ti kjo jemë, apo kuptonë. Po, thjeshtësia, më destia jemë, gjithë më konë kom e dikë, qështo shqeqës që jemë, qështo s'ka problem. Por, ftesa edhe bashkëpunime, kom e pas qëtë vitë, po më do kësë di qështë du më jadollë. Veç me që gjithdo mujë. No, ashtu tash për më duke të edhe është bu trend. Trend po, po, po thunë që po vdes pas taj ajo këngë që përbënë mas një mujë, po do shme lënë hapsirë, me dheza, po këptanë. Tash, se në gjë mirë, konsultojë me dikon që i dhezë, se unë e për vete nuk e me mirë, nëse këshila nuk e di për vete. E ke publikuni në Instagram një diçka prej studios, një coming soon, ne... me një prej momenteve ma emocionale që vesh një non mundet me kuptu, momentin kër ishë edhe Brenda që e more fërësim prej qikës. Që ishë bua jo meme, hajnë me det, interesant shumë. A i ke prit që mundet me qenë që ka që virale, një paragimi, kështu që u bua një prej ma të famshmeve është? Po, është, seriosisht, ta shqipesho s'kish njëri që peshfridzon, ta shte shfridzoj edhe në vetën. Në qëfar formë edhe në me shpitu ata? Është një ide, shumë ide. Faktikisht ajo u bo, konga për qika, dhe do të titulohet Ymri në nësë vetë. Është e hera parë që pëthëm. Shumë shpejt kom e dole, asë dhe ditë si ka, kretë janë bo plano, një që zu konga e kretë. Me bilbilin e shqiptarisë, shumë shpejt kena me e qita dhe emnin. Kush është ajo? Ajo është idoli e ndre gjithë këngëtarve, për mu, sidomës. Ka pranu edhe, ne kemi një që zu, ta shpritët me u gjiru spoti, video klipi kismet edhe mrena dhe dite bese që del. Është një kongë super e mirë, ndjeshme për qika, kush ka qika, lumë ata që kanë qika. Titulli thash, Ymri në nëzvet, oj qika në nëzvet, oj Ymri në nëzvet, qështu diqka, ato fjallë që i kom përdojrë aty, në emocionin tem, i cili ka qenë emocioni pa përshkrushëm, më emocion që i veç nonat, dhe më thonë, unë s'ku mujtë ato jas me lujtë, asë u kone pa përshme edhe kërë më ka orë droni. Shumë ishte një emocion i pa përshkrum, mu dok vetja që se kumë poshë që 3 vjetë fëmin, a ishin veç 3 avë në pytje. Aty është një ndjenë, është edhe toksikja i venë, është pak problematik, e si do mos për njëve që një me jemi prindë. Sa do që të mungon baba, nona, vlo, motra, kreta dhe... Trefesh emocionet ma të shprej hona. Tjetër ma betë, është si do mos për fmi që kur është i vogële, qika jam është i vogële, alo? A i ka po të gjitha... Po le që i ka po për të kajt bashkë me mu, tani të rëvek i beri kur dola, ati që i ka ne ki tranu, thë ki pse po kongë shtu. I kongën të regom, aja ke lë shumë edhe gjumë e ledhia. Po që shjo, e kam su dhe refrenin e kam su. Që shpoj duket, apo i pëlqena, u kur reagimi mirë i soj? Shumë është e emocionu me, për vjen mire, pse nam për mu, dhe është për ty një qikje kam, dhe vlad, pse jo, edhe për shfrydzoj rastin, pse jo.
tha tjetër. E përmenë e që do tjetë duet me Bilbilin Shqiptar. Ka që më the, kjo më bënd të në kuptoj që është një nga zonat edhe emrat më të njohur të skenës muzikore. Më i mire. Më i mira. Më i mira, okej. Mirë, s'po du me të... Nuk po du me shumë me të vun pozitë fështirë, po... Po du dhe vishë me përshëndetë studien, t'lutë, nasë jem të bashkëpunu me njerës më të mirë të botës. Prej kur këm dole aty më kanë ofru mundësi, Andra e më konë që kjo, me pos një produksion, lo që janë njerës mirë mas pari, se me takimu familiarizu, kanë qëllu shumë të mirë, e përshëndes shumë, RGB Entertainment njën nga Ferizaj, Agonezirin, shumë punëtor, më kanë bodhë që të pëtpuri, 15 kongë, të mira, shqipe, mi kanë lidhë, dhe më thonë 20 minuta zgjatë, e ma bënën kongën e re, do të vazhdoj të punoj me ta, jo me knasën shumë, të mirë, si njerëz mas pari, pas ta edhe si profesionalista, kështu që i përshëndes, falim deshëm. Ska gjo më mirë se sa me i pas bashkëpunëtorët e duhu në ofër vetës. Andra, jam, që kjo? Monika, du me folë edhe diqka, me qenë se është programi pas ditës edhe në ndjekin edhe moshat të ndryshme edhe programi gjithve me një par fjale. Edhe kjo pjesa e besimit, e religionit, është diqka krisisht private, se cili, plus edhe ne, si popull njihemi që jemi shumë respektues në taj fesë të tjetrit, nacionalitetit të tjetrit, duke qenë në një format që është edhe të kemi po në një reality show, sa e kishe ti para se të hyje, jo nga brenda, sa e kishe dileme vetën se si, sa do të mundesh ti me qenë besnike ndaj bindjeve tua fetare? Këtë pytje se prita. Kushti vetëm, kushti numër një, ka qenë namazit. Do më thonë, ditën kërë këm dalë me folë me njerës të klanit, unë ju këmë thonë që problemin, por edhe matë miren që e kom e kom qëta, kështu që këto do një me ma respektu gjithë qyrë. Edhe tash, i vetëmi kusht ka qenë namazi, ma besa. Aty ka njerës që kanë kërku edhe të mira materiale, shfrytëzojnë gjana, une se kom ndoshtë edhe momentin, une veç kom ndoshtë me him, shfrytëzu Big Brotherin, jëm personalitet që mu i mi adolle për kësi formate, ta shqysh qëlloj castingu, qëlloj, si gjithmonë një me pa fat, në shumë gjana, por e vetëmja ka qenë që kjo kushti namazit, edhe qysh është respektu, qysh së respektu, letë jetë në dërgjigje të gjithmonë kështu najrë që thojnë faj jetim, por ajo ka qenë edhe do tjetë, isha Allah, dhe i fund tjetës, obligim për mu, ajo është personale jemi, abesimi jemi, unë e kom respektu edhe regulore, nuk e kom përmenda asë njëherë punën e fesë, ose s'kemi folë për islam shumë, sa do që di edhe moj, sëpse si jam namazlike e sotit, jam që 12 vjetë, edhe kom spjegu edhe në storje, pse kom fillu, qysh kom fillu, edhe isha Allah të gjithë fillojnë, ja uroj gjithë njerëzimit, është diqka që të knash me shpirt, është Andra jem është me mdash zoti, vuj me mdash zoti, nuk vuj me mdash njerës, edhe nuk është më respektu që shkom pas qef, po e kom pas që janë dzant me punët e veta, por unë e qëllimin e kom arritë, sepse ato se lo as në avion, as në autobus, as në kjer, as ku do që shkoj, dhe nuk e di, ka njerë jom një keq, sepse ka qëllu lavanderia, për shembull, ka qëllu lavanderia pa pasër, o do është pak me pasëru e pastaj, se nuk është njerë, ajo është pesëherë, edhe pak unë isha keqën qëto, po është isha që janë shumë dzanën si staf, së është problem, po unë qëllimi një kom arritë, ku do. Fjalia jeme parë, kur kom hinë atë shpi, me ta, ka qenë që unë nuk du me maqit namazin kamera, sepse nuk e bëjë për publik, edhe njerës të di që më kuptojnë. Shpirtrore edhe personale jo tja. Po, por me u respektu pak ma shumë u dashtë. Oke, mirë. Du me folë pak, se përmunduh në akri temat, ka pak me i prekë që me shfrytëzu mundësin, po këthej nga prapë të melodia, sa janë shtu kërkesat e saj me pas një vla ose një motër? Në qëfar faze e kemi? Apo do në halua me qenë e vetë mja e shpisë dhe me qenë e përgdhelu në ashtu si që... Dhe përgdhelin po dhe vajzën borë, se ka fmi kër i përgdhelin shumë, andrej, atë bohen ma qapkone kështu, ma fështirët me në gjushme, po melodia është një prej vajzave ma të mora. Melodia, normal që ka fillu me ditë, ta është në qirë dhe që po shkon, po vjen po më pytë pëse unë s'kon mutër, pëse unë s'kon vla, është një pytje shumë e fështirë për mu, më dhe më shpirët shumë, sepse dhe unë e kom paramnu vetin të musilë dhe një fmi, qëfarë do qovë, qëfarë do që ke qëqua loj, por mundësit nuk jënë konë, për shka kështënjetës tem, e kom tregu historinë edhe në Big Brother, që kom pas sprova, dysë muje ko gjatrana, po mendimin e Zotit
kom pështu, let, po 2 muajet jenë kom fatale, që njerëzit vdesin 90% për atë, në surmi dhe pastaj edhe tumori, edhe nuk kom guxuar as me mendua, lere më me provu me bua dhe një fëmi, por tash që jom shnoqe mirë, shëqër për Zotit, s'ka më probleme me terapi ose diçka, po t'ka dzoj drejt, as me një asëm shka. Nuk e di. E kom kuptu që nuk është e shkrume, shëqër për Zotit e kom një qik, por qef kom pas me pas edhe një, se jo ma shumë, se definitivisht s'ki kujna mi bua fëmi në këtë dy një. Ma e fëmija janë për mi majt e mi rinjt e mi uzu, mi eduku, por kom pas qef edhe një me pas, por nuk kam pas mundësi, nuk është problemi të unë, ose unë e melodinë e kom bo më njëherë që thojnë, pa problem. Sa po të bukra, bre. E që akom të gju që verën e ke full me... Full, tash s'po thom, po ta njëli, se nuk e di sakt, po kom të gju që ke njës me i morë koqa to datat mira. Po, mirë shumë, me këngtarë shumë të mirë, nuk jëmë hala e gasme me dalë vetë, po më përkrojnë 2-3 kolegë, gjithë qysh duna me dikon, e kom pa vetën që 2 orë, 3 orë ja dalë vetë, pa problem heç, që jëmë shumë edhe kështu e afrushme, unë e panë edhe aty që unë, filloj këtë e dhe me ta unë edhe hedhi vallën edhe me dasmurë, së është problem, për ato se kom problem hish, problemi vetëm ka qenë, vetëm që ke puna ushtrimit për vojës, e posh që së mduhet shumë, unë ashtu kështu edhe tash po ushtroj me bendin që e kom formu, por kom data, i vetëmi problem është që pëm drillet zani blerun kur pëm cilin për punën e qmimit, halar pëm qatë problem. S'po dinë sa mi u thona? Jo, nuk muj me thonë, në drillet zani, ja ja burit em, kurse buri em, fol në gjuën e gjuën, fol me dialektin e ti të gostivarit, ka njerë për thonë, o, buri e kam i prish punë, ma shumë se s'po të kuptojnë. Po, a i ke pyt pa kolegë, se që shpo shkojnë... Po, po, i kom pyt, po s'ka lidhja jo punë, e që unë e kom vendos me shku me në qmim normal, qmim për toke, edhe... A i din që ka kolegë t'juj që paguhen edhe 10.000 euro për një notë? O, kom një, bre, o, zë, se di. Qështë t'u ka dukë? Kur, ishala kur, ja. Është e tepërt, ja, është e tepërt. Për mu është e tepërt, unë s'flerat. Për mu është mirë mesatarisht, e meritushme, një qmim i meritushme. Sa do që tash po lypin edhe bendet, ko gjasi shumë, s'kam faj, ju në bo punëtor, po punojnë, mas ne kur po i e dyshe, ajo normal që edhe po rritë të qmimi, por do të shkoj, sidomos për fillim me qmim shumë për toke. Si Monika, si shë që është për toke. Po, definitivisht problemi kërësor është qmimi. Që s'po mëjmë ja thonë se a e ke pa dhe që është dvesin, sa e ki qmimin, ma bëjke njoni. Për sa shkon? A dhe që më toke e tja se ljope, me një letër kështu në shpinë, për sa e ki, sa e ki? Problem, plus që na shuhem e kështu si popull, ko gjatë rektor, dime dhe me bu pazar në shpe me ushtim ka pak. Ajë që po ta uli pak. Monika, pra, një kongë gërë shumë shpejt, brenda 10 ditëve më treguve, duet do tjetë, një kongë që me zi përpresin gjithë, pësoj edhe kongë tjera shumë ta që treguve, një verë e mirë, më duke 2024 ta e jo tjarë. A me një shala me shëndet të gjithë edhe krejt të rrugë qelën, apëshe pa planë, qysh dola, qysh u rikëtheva, që ku jam tash, do të me punu shumë, tash e kom shancën, mos me undalë, me shpizu 5 minutë që më ka ardhë, krejti falem dërej, me kam do që po punoj, kush do që po mundot, me mashtri dorën, shumë falem dirit për gjithve, edhe sidomos mediat që për një me juve, ty mo, s'kam qka të gjithmon ke qenë, për neve, këngtarëve, këtën e erit, edhe gjithmon edhe unë do t'jem për ty, faleminderit shumë që puna për krani, që kjo është mundësia artë. Unë e kom qef me meritu gjithë shka. Knaci gjithmonë me taku, me bo muhapet bashkë. Uroj ti kesh krytë mirat edhe pas një vitë sa më të mbarë. Gjithashtu dhe te, shumë suksese, shumë punë të mbarë, e di që je punëtore, edhe vetë suksese. Faleminderit shumë me dashër. Shumë faleminderit, përshëndesim të gjithë shqiptarët, ku do që të gjinden. Me këtë përshëndetjet Monikës, edhe unë po jap një përshëndetje, dhe orë brytë po ashtu në anën tjetër, dhe takuemi nesër, vazhdonit jeni me ATV-n, nesër nga ora 17:15, ju presë po këto me mësaj.